Rikthehemi ne në studio, po rikthehet në Sport Club Tirana edhe trajneri Neville Dede, i cili le të themi, të cilit nuk i ndahet zemra, meqense po flisim për transplantin e zemrës së parë artificiale, nuk i ndahet zemra nga ekipi Bardhë Blu. Kapiteni legjendar, kështu njihet për skuadrën, i shpallur 8 herë kampion i Superligës Shqiptare, 5 herë fitues i Kupës së Republikës dhe 6 herë fitues i Superkupës. Ka drejtuar 25 herë kampionët në dy periudha në sezonin 2009-2010 dhe në 2013, është ulur në pankinën Bardhë Blu, teksa ka drejtuar më parë skuadrës si Laçi, Luftëtari dhe Kastrioti, po gjithmonë zemra mbetet tek Tirana. Ka dhënë dorëheqjen nga kombëtarja U21 për të bashkuar Bardhë Bluve. U19. Kjo është era e tretë që ai vendoset në këtë pozicion, edhe dihet eksperjenca më pashme, me njohja e mirë e skuadrës dhe qenit në brendësi për disa vite. Mendohet se do t'jap frutet e veta. Nevili, në Wake Up po ziheshim dhe po përpiqeshim të kuptonim kush kishte memorien më të madhe, po nuk e qen ndonjëherë në Wake Up. E turp na vi. Ne vëturë dhe mund të skapo për kësaj sesion. Mirëmëngjes, mirëse vjen. Mirëmëngjes. Një përshëndetje familjare, me që ne ju ndjekim gjithmonë. Oh, faleminderit. Edhe ne përshëndesim gjithë familjen, edhe konsiderojmë këtu edhe familjen e Tiranës, që është e madhe edhe shumë e madhe. Nevil, si kanë qenë këto javët e para të rikthimit tënd te Tirana? Si jemi sinqert, dua të them që kanë qenë pak të lodhshme dhe stresante. Intensiteti i ndeshjeve dihet nga për arsye ndryshme, edhe pandemia, po edhe bojkoti i ligës bëri që ndeshjet të jenë shumë të ngjeshura. Kjo nuk t'jep kohë as ti shijosh, po edhe ti punosh si duhet. Gjithsesi, unë jam kthyer në shtëpinë time. Tironës asnjëherë nuk do t'i them jo, në çdo moment, si në momentet vështira, si në momentet e saj më të mira. E rëndësishme është që ne ta duam dhe transmetojmë gjëra të mira te ky klub. Se sa ja dalim pastaj, kjo është histori tjetër. Edhe ka punë për të bërë. Si erdhi ftesa? Si e prit ftesën? Po shumë shpejt. Jo, ka qenë shumë surprizuese. Shumë e shpejt, gati për një ditë të gjysmë është vendosur gjithçka. Më sa bëmë ndishë eliminim nga Kupa i Tironës dhe të nesër presidenti Alili bashkë me dy miqtë e mi përbashkë më kontaktoi. I thashem në kontrat me ekipin me Federatën Shqiptare të Futbollit, isha trajneri u 19 dhe duhet të komunikoj me presidentin e saj. Komunikova me duhet dhe tha shkoa që dhe ti të shkosh dhe të fillë vazhdosh karrierën. Kjo është gjithë. Do të thënë për një ditë e gjysë kam thënë po direkt. Pa marë parasysh se çfarë kishte më falin se brenda. Do të thënë problematike. Se si ishte situata fare. Po me ikjen e Gbos, më thënë, nuk vajti pak mendja që ku do rrotullohet këtë herë emri i ri i trajnerit, kur thua që ka ndodhur çdo gjë në pak kohë? Në qoftë se do mendoja në këtë logjik apo në këtë mënyrë, do të thoja që do ta merrej kur Tiranën, sepse ai ishte i suksesshëm dhe duhet të mbash suksesin e paraardhësit. Por kur mendon për Tiranën, mendova edhe një projekt pak më të madh. Mm-hmm. Shpresoj që me këta elementri që ka Tirana ka shumë lojtarë talentuar. Vlerësoj shumë akademinë dhe meriten kompliment. Janë gati tre lojtarë, janë lojtarë titullarë që një gjithë komuniteti sportit në Shqipëri. Janë edhe 6 apo 7 tjerë që presin që të shpërthejnë dhe të kenë rolet e tyre. Kjo është ajo që më bind më shumë. Normal që po të kesh gjithmonë edhe lojtarë të mirë, pretendosh të bësh dhe karrierë. Po në disa momente karriera nuk shkon përshtat me politikën e strategjisë të klubit. Dikush duhet të sakrifikojë. Patjetër, cilat janë synimet që i ke vendosur vetes në këtë rrethim, cili është objektivi? Patjetër që çdo njeri do të fitojë çdo ndeshje, çdo sekond, çdo minutë. Në moment që futesh nga ar, do ta fitosh ti gjithmonë, edhe unë këtë mundojmë ti impakti jap edhe lojtarëve që kam serviruar gjithmonë. Duhet të fitosh çdo ndeshje, fitore. Dal të kampion, po. Se sa ja dal, pastaj kjo është një histori që ka shumë element brenda që se si mund të zbërthej çdo kush i takon atij dhe këndoshtrimit të tij. Por konsiderojnë që fryma e ekipit dhe elementët në ekip janë në nivelin e dur për ta çuar larg Tiranën apo jo. Presim disa lojtarë që i kemi dëmtuar, presim sa më shumë të rrisin cilësinë këtë grup që kemi. Të gjitha këto bashkë, ndoshta edhe me prurë të reja, atëherë mund të bëhemi më të fortë apo më kompetitiv përball kundërshtarëve dhe realitetit të Superligës që po zhvillohet si vjet. Ju jeni në vendin e 6, në mos gabojmë, në renditje. Që thot, kur vjen një, sigurisht, entuziazmi edhe dëshira për të arritur rezultate, kur bëhet fjalë për një trajner që vendoset për herë të parë në drejtimin e një skuadre, është i kuptueshëm. Entuziazmi, si gjithmonë, duhet menduar pozitivisht dhe energjia është e mirë. Por për ty që rikthesh dhe nuk është se i larguar dhe aq shumë
Ke, do të thënë largohesh e kthesh, largohesh e kthesh, se ai djali prank prishës. Po kur ti e premton, e thua, edhe e deklaron, duket sikur realisht priten rezultate të mira, që nga vendi 6 dal ngadal 6-4. Tirana ka një histori të tillë që shumë burra që kanë shkruar historinë të klubit kanë vendosur një objektiv në çdo sezon. Tirana gjithmonë pretendon për të dalë kampion. Dhe kush trajner merr Tiranën nuk mund të thotë kurrë që unë nuk do të dal kampion. Kjo është pa shkruar një objektiv i Tiranës. Unë jam i kënaqur që drejtoj këtë klub, jam në shtëpinë time, e thash edhe më përpara, por çfarë duhet i bëjmë ti klubi? Me 6 barazime dhe me 2 fitore bashkë me fitoren e Ekbos, 3 fitore, nuk kemi bërë sa duhet, kemi më pak se gjysmën e pikëve, duhet t'i pranojmë realitetet, me kundërshtarët nuk kemi mundur, t'jemi sinqert, vetëm me Vllaznin në ndeshjen e parë, që jemi mundur minuta, në sekondat e fundit, por gjithsesi ata ndeshja e morën, e fituan ndeshjen e meritonin ata, dhe shpresojmë që me ekipet e vogla që kemi në poshtë renditje, që me meritën dhe ato respekt, duhet të këshim marrë më shumë, duhet të këshim marrë maksimum. Nuk kemi marrë maksimum, kjo ndoshtë është një... Ua të rëgojmë ne ju aty e... Nga bimet që aty kemi poshtë. Ke pasur kritika, do njërë është vështirë të janë zirë, si mësë të njërëve që sa po kanë marrë një pozicion 3. Kritikat sa e takon ndeshjeve të më pashme, edhe gjithë performancës së lojtarëve në ekip. Shepranush. I ka mbajtë shënim ka. Jo, shepranush. Të bëjnë krahasime me atë që ti ke zëvendësuar, të bëjnë krahasime me ekipin e më pashëm. Njerëzit japin mendime të ndryshme, Nevili është më i mirë, jo është Histi më i mirë. Në momentin që shkon rezultati, atë thamë. Jo, dakor. Po si sa bukur e bëjmë pyetjen ne. Çfarë kritikash do ke ti? Për shembull, në çfarë ndeshësh ka kaluar dhe si janë paraqitur çunat, mund të thoshë për shembull këtë do kisha bërë pak më ndryshe. Do kishte rezultat më të mirë, po do pranoja kritikën nëse do kishim shënuar në minutat e fundit me Partizanin, me Kuksën dhe me Teut. Në tre kundërshtar direkt, nëse do kishim marrë 6 pikë, do flisnim ndryshe. Dhe për këtë pranoj kritika që nuk kemi arritur shënon. Tani un jam trajner dhe kur ti je trajner nuk je më lojtar. Un mbaj mend historinë time si lojtar. Atëherë përgjigjesh për veten time. Tani un varem nga këmbët e tjerëve dhe duhet bëj ata të ndjehen mirë që ata të japin më shumë. Shumë mirë. Si e bën këtë? Cila është në një farë mënyrë metodologjia që ti ndjek për t'i dhënë motivimin e duhur skuadrës dhe lojtarëve përpara se? Ndoshta në fillimet e mia si trajner kam qenë më agresiv dhe më posesiv. Tani jo se jam zbut, po eksperienca në shumë kohë edhe me ekipet kombëtare të mosha më ka bërë që të mendoj që duhet të japësh një klim dur edhe autoritar, po edhe ata të ndjehen mirë, sepse nuk mund të gjithmonë, nëse është prej fëmijës, nuk mund të rrisë zot një fëmijë gjithë jetën me të bërtitme, se do vi një moment fëmija kur të rrë thotë, po mërë se këtë vetë me të bërtitme e kamë. Do dhe pak dashuri që mos ta kuptoj pas taj më pleqni. Ta tjetër, dhe unë të thoja që kam edhe një fat të madh që karrierën time kanë filluar shumë i vogël dhe më kanë përkrahur dhe mendoj që kjo duhet të jetë një nga arsyet apo qëllimet kryesore në futbollin shqiptar. Jemi një vend i vogël që nuk prodhojmë shumë para dhe klubet duhet mendojnë që ne të prodhojmë lojtarë dhe ata lojtarë na prodhojnë para. Sepse me fuqi blerëse të pakët dhe me klube në këtë nivel organizimi që ne kemi, nuk mund që klubet tona të prodhojnë shumë. Pra ne duhet të prodhojmë nga poshtë. E qartë dhe mi do ishte. A keni një plan të bëni ndonjë blerje të rëndësishme në ekipin tuaj? Nuk kam besim. Mos kam besim, kjo duhet të prodhim nga poshtë, jo, në sensin. Isli është gjithmonë kontrat pedal, edhe nga që e di që unë jam me Tiranën, familjarisht, kujdeset që të bëj të mbaj balancat. Tiranë për zonë si të bëj? Po. Ne më shkon të dy stadium, kaloj. Oe. Shkon në stadium. Tirana për zonë gjithë ditën atë. Unë kam shku, kam dhe foto, e kam e fakte. Po, bën tre foto, me veshje ndryshme. Nuk ka rëndësi, kam qenë. Nuk e ndeshit e Tironës. Se që është të komtari është një gjithë, që është të Tironë është një gjithë tjetë. Po, fitore. Dijo, ke qenë shumë i qartë. E ti që po mendoj, kur tha familjen e madhe Tironës, dhe realisht Tirona ka jashtë zakonisht shumë tifos, që ju e ndjeni edhe shumë rëndësishme, po shtrihet nga Dajti deri në Laprak. Ka dhe më të. Pa ta nga Laprak e bje nga Domboska. Nuk ka problem. Se Laprak tani janë futi fosit Tiranës. S'ka më vëndu presa. Keni filtruar kalin e Trojës dhe aty. Besoj që ka ku do. Si që ka tifos të edhe të ekipeve tjera. Trajneri risk e mere. Në qytetin tonë ka tifos Tiranës, Partizanit dhe Dinamos besoj. Ka Dinamo? Do ke edhe një foto për Dinamo më duket. Ne jemi pak më lokalist, ne që pretendojmë që lindë rritë të këtironë, po.
Pa diskutim. Por besoj që edhe ne kemi simpatizantë edhe në qytete të tjera. Po duke folur tamam asnjë anës, nuk do të kishte kuptim të kishte një qytet me vetëm një skuadër, me vetëm tifozë të njëjtë skuadër. Ku do ishte kuptimi? Se edhe bukuria është te pak tek konkurenca. Po gjithmonë konkurenca e mirë, ndeshme dhe pa ulërima. Siç ti duket qartë që skema jote është goxha më qetësi dhe të punosh më me mend. Patjetër. Kanë ardhur që nuk do mbi të gjitha duhen tru dhe inteligjencë për të zhvilluar. Po edhe për t'jesh dhe konkurues në treg. Sepse gjithë mendojnë zhvillohen, gjithë mendojnë t'investojnë. Dhe diferenca pastaj do të bëj organizimin më mirë apo trurin. Pa diskutim, këtë gjë u them edhe çunave të mi të voleybollit, por nuk e di pse më urrejnë gjithë. Ore, ndonjë blerje të fortë do kemi. Kapiteni i ti? Bëj si kapiteni. Ai nuk është kapiteni. Ai nuk është kapiteni. Problemi është që ai bën lëm gjithë ekipin. Po unë ka vetë unë ka vetë detaj. Edhe shërbimet edhe pasimet të gjithë. Po motivus shumë, është motivus shumë. 6-1 kombinat. Shumë motivus. Blerjet i kishte mirë ori blerjet. Do shpenzoni me lekët. Po ti kisha, i kisha të gjitha, i kisha të tavolinë tani, më nuk i kam. Mirë, okay, ç'e blem për presidentin. Po mundohet, po mundohet. Po mundohet maksimalisht dhe shpresoj që minimalisht ne të marrim 4 apo 5 letër. Po k, na jep një emër. S'kam asnjë shans për të ndonjë. A më pse? E pare nuk është etike në qofse ne do marrim një lojtar të një klubi tjetër dhe ai është në kontratë. E kuptoj. Po mirë, është për fundin Asani. E dyta ne fusim konkurrent tjerë kur themi emër. Okej, okay, mirë. Jo. Mio tipo, çdo gazetar, çdo media do një emër duhet lajm, por nuk mundet të thjesht. Ne do të bëjmë lajm, ne duam të shojmë kuriozitet. Nuk kuptimi keq fare. Ja, lutem shumë. Po prandaj s'ka ardhur një sezon, 3 sezone, 10 sezone. 15 sezone, s'ka kur. Infinit. Se nuk do të bëj lajme, kupton? Edhe shumë mirë që bën. Si ka ndryshuar ekipi i Tiranës që nga koha kur ti luaje por në fush si futbollist? Ti jemi si. Domethënë si e përjeton dhe e mban. Duhet të jemi vërtet dhe sinqert. Ka nostalgji, çdo njeri ka nostalgji dhe mendon që ai ka bërë më mirë se çdo kush tjetër ose brezi i tij. Unë mendoj që çdo gjë zhvillohet gjenetikisht, vetë njeriu zhvillohet. Fëmijët janë më inteligjentë se ne, kështu që edhe futbolli zhvillohet. Terren më të mirë, kushte më të mira, investime më të mira, trajning më të mirë. Paga më të mira ndoshta. Të gjitha. Të gjitha këto besoj që futbolli tani është më i bukur dhe më i shpejtë se në kohën tonë. Prapë ne jemi nostalgjik dhe themi që si ne s'ka pse kemi qenë fitues edhe kemi edhe ne disa argumente për të thënë që është sindromi i gjithë. Por e bukur është kur ti kujton veten tënde, ne ndjekim një aktivitet edhe u ndjeva mirë kur ne luajtëm atë. Takova miqtë e mi të shumë skuadra, po që kemi luajtur bashkë. Dhe kjo është ajo që shumë breza thonë, ose dhe vetë tifozët thonë që në kohën për shumë po marrim rasin e Tiranës vitet 70 apo 80 apo 80-90, se ja Tirana s'ka pas kurrë. U them që gjithçka zhvillohet. Si çdo Tiranë ndoshta s'do ketë kurrë. Edhe kështu do të jetë edhe ndryshimi që e sjell çdo brez domosdoshmërisht. Ama duke qenë se ti ashtu siç e tham edhe në prezantimin tënd ke qenë ishe përpara se të riktheshe te Tirana edhe me unën të mbijetën, si konsideron, a kemi talente të reja që shum. I konsideron fundi apo jo për qenë edhe pjesë e ekipit? Unë jam i bindur që ka shumë talent jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Europë, në fëmijët e shqiptarëve, emigrantë apo tani janë më emigrantë ata se janë stabilizuar janë integruar të BE-s. Unë do të thoya që ne prodhojmë shumë, jemi një popull që duan futbollin, nuk besoj, por nuk ka familje shqiptare që një fëmijë apo një baba apo një nën nuk e do futbollin dhe nuk do të çojë fëmijët në futboll. Por gjithë sekreti, gjithë sekreti jonë është sa mirë ne dimë të rrisim, do të thënë diferencën do ta bëjmë këtu. Po arritëm edhe të mundohemi që të rrisim, të zhvillojmë talentin që ata kanë të lindur, atëherë kjo është arritje e madhe dhe futbolli shqiptar do ecë shumë përpara. Ku do të thonë kush është bërë futbollist sot i mirë, ka ardhur se rezultati i investimit që në moshë të vogël apo ka edhe raste përjashtueshme? Ka edhe raste të rralla. Okay. Kur je mund të jesh një lojtar mesatar, me nivel mesatar, me talent që mund ta thuash, nivel mesatar, dhe në një moment ti shpërthen, jeta është dhe fatë. Ka momente që një trajner, një skuadër ty të do dhe ti mund të rritesh në atë moment dhe paguash dhe tani futbolli është bërë i prekshëm që siguron jetën direkt. Po, gjithashtu ti në po të njëjtën këshill le të themi, edhe vetë djalin e ke angazhuar në futboll. Qëllimi i parë djalin ka shkollë. Pa tjetër, pa diskutuar. Ai shkon në shkollë dhe pastaj shojë me bën. Po nuk e di ton dot futbollin në familje, ma do mendja, e ke të vështirë. Ai je babai dy vajzave dhe një djalë. Kam një vajzë të madhe, Bledinën, Noelën dhe Ebi. Në konceptin tim unë dua që fëmijët e mi, po edhe kur kam stërvit fëmijët vetë, i thoja prindërve,
shkolla e parë, nëse do bëhesh sportist i mirë, ka bonus, ka dhe bonus një, do të thënë ka një bonus ekstra. E rëndësishme është që ti të ushqesh dhe me diplomën apo me profesionin që ai do marrë, do jetë krenar dhe do jetoj me dinjitet gjithë tjetër. Po bota e futbollit, pastaj është dy fish. Futbolli është vujtë faktikisht, do të thënë ti jesh e benefitet diku ke 24-25 vjeç. Do të thënë ty gjithë rinia ti ke mbaruar punën me rinin tënd. Je vetëm stërvitje shtëpi. Tani si baba i familjes. Në momentin kur të shkon në stadion me 15 vjet, atëherë ti do mbushesh unë që kam lojtar më. Po sa përqind e fëmijëve që luajnë? 90,000 del sportistë elitar sipas studimeve, nuk e kam në shpirt. Të paktën, kështu që mirë do të ishte që të vëmendja të ishte te shkolla dhe me drejtë ky ishte mesazhi duhur në një familje. Po sporti bën mirë për çdo kënd. Po ty vetë në familje, kush ta merr shpirtin me të mira nga së tre? Të tre fëmijët i kam sërit, jemi sinqert. Nuk mund të bëhesh. Nuk se mund. Jo, po është edhe me tipa fëmijë, është ka fëmijë që më lekatar është e bështë vogël. E pra. Është ajo lekatar. Nuk e di pse këta të vezhlin sikur e kanë formulën e. Ndoshta këta të mbledh i hapin rrugës. Lekatarit. I hapin rrugës sa i hapin rrugës. Megjithatë, plane për vitin e ri, përveç se për t'i kaluar në familje. Jo, jam i lumtur që vajza madhe me çaj po bën doktoraturën në mikrobiologji marinë në Institut Max Planck Gjermani. Është gjata shumë. Ajo do largohej nesër, po fati që Lufthansa ka mbyllë fluturimet në Shqipëri. Jam i sigurt se si gjë. Gzimi një pritje që do të mund ta shijoj edhe pas një ditë. Gjermania ja ku është? Edhe ai universiteti që ishte me atë emrin e gjatë. Strangulues, më duhet të them, ja ku është. Neville, dhe përpara se të them që të ikësh si një baba i mirë, si një trajner i mirë, dim që gjithashtu je edhe një bashkëshort i mirë që edhe përgjatë karantinës bashkëshorten e ke ndihmuar, apo ja, për çfarë ndihmoje më shumë? Mburrem që jam baba i mirë. Bashkëshort duhet të vlerësojë ajo, trajner duhet të vlerësojë. Nga ajo e kemi edhe ne. Mi mirë. Dakor, po, në një punë shtëpie ndaj. Jam, domethënë kam dëshirë ta ndihmoj kur gatuajmë vetëm për këtë. Por kjo pjesa tjetër pastrimi këto janë, domethënë janë larjen e enëve jo. Jan hipokrizi, janë hipokrizi. Ka dy arsye pse mund ta bësh këtë gjë, ose bashkëshortja nuk e gatuan shumë mirë dhe do të fusësh duart ta përmirësosh situatën ose doni ta shfrytëzoni. Ajo është një ditë e veçantë, për shembull, që është ditë qefi që ti do më shty vetë atë pjesën kur merrni peshë njëri ose kur merrni mish të mirë aty ka. Po është gënjeshtër, është gënjeshtër. Dgjoj. Ne po të sepse sami që gëzohesh që vajza do rri 4 ditë më shumë dhe argjon kohën me në studio. Kujtojnë edhe më njerë, në 2-3 vjetë. Kujtojnë, kujtojnë, kujtojnë. Ta premtojmë shumë. Faleminderit, faleminderit. Ti premton fitoret e Tiranës, ne morë në studio. Shpresaj. Para Tirana! Neville Dede, shumë suksese, trajneri i ekipit Tiranës.